Instituti Islam Ikra në Tetov realizoi me sukses seminarin e dytë vjetor në datë 25, 26 dhe 27 vjetor 2015 në kodrën e diellit në Tetov. Në seminar u shpjegua libri Edebul Mufrad nga autori Muhammed bin Ismail el-Bukhari rahimahullah. Në seminar morën pjesë besimtarë nga shumë treva shqiptare, si nga Kosova, Preshova, Maqedonia, i shfrytëzuam rastin të njoftohemi, të falemi bashkë dhe të garojmë dituri. Hayya 'ala s-salah. Hayya 'ala al-falah. Pjesëmarrësit kishin rastin të dëgjojnë ligjërata nga Hoxha Sadullah Bajrami, Hoxha Kabil Osmani dhe Hoxha Leashani. Përveç ligjëratave fetare, kishte edhe aktivitete të lira si përgatitja ushqimit, dalja mbieshke të tjera. Pjesëmarrësit në fund marrën edhe nga një certifikat për pjesëmarrje. Natën e fundit, pjesëmarrësit ju nënshtruan edhe provimet për atë që i kanë dëgjuar. Pastaj u zgjodh fituesi për vendin e parë e fituan dy veta bardhylit dhe vetonin. Vendin e dytë ishte Abdulkadri. Gjithashtu u shpërblyen edhe aktivistët Graniti e Amiri, të cilët u dalluan me punën e tyre dhe kujdesin që patën për pjesëmarrës gjatë të tyre ditëve. Ne i intervistuam edhe disa nga pjesëmarrësit. Bismillah, wa salatu, wa salamu ala Rasulillah. Falëndrimi takon Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili na mundsoi fillimisht që ta mbajmë këtë seminar vjetor, i cili është mbajtur edhe vitin më parë. Mirë po, unë nuk kam marrë pjesë në seminaret e tjera, do me thonë është ky seminari i parë që vi këtë vit. Quhem Egzan Islami, vi nga Ferizoj, jam student në Universitetin e Prishtinës, Deka Banka Financa Kontabilitet. Pyetje për a kem qenë më herët në kësin loj seminarëve. Po, kem pas fatin t'jem në disa pej seminarëve. Njështu klacin që kem përjetua t'je, ka qenë edhe njështu dhe njejtë edhe këto. Dhe do më thonë ka qenë një përvoj që nuk do t'ata harroj kur. Profitime të ora nga kjo lojt në ndonjët e më dha, besoj që jo vetëm për mua, por për vazhët të tjerë muslima, jemi duke mësuarë dhe libri të Ibrahim Bukharit e dhe Vullë Muflet, rreth familje, rreth lidhe fare fesnore, prendër dhe stjela me ta, martesa, që është jemi aktive për ne, që dhe familjet, për dhe fitimi familjes në mitë të tjerë. Po, se për këtë përfitimeve, ata janë të shumë, ta, dhe është pamundshme që ti përmledhim në këtë intervist. Po, se për këtë mbledhjes tonë këtu, do me thanë edhe përfitimet kanë qenë të shumashme, si që tash, kemi patur përfitime në aspekt të dijes, në aspekt të njohjes me vëlezrit tanë, kemi patur përfitime edhe në shkëmbim përvojash në ndaj njëni qetrit, në përgatitje të ushqimit dhe shumë gjërat të tjera të cilat ndoshta asnjëherë nuk e ka bërë ndo kush dhe këtë seminar ka arritur që ti praktikoj dhe inshallah do të arrit që ti praktikoj edhe në të ardhmë. Përfitimi ka qenë të maja, kur dihet që ky lloj i seminarit është për përfitime në aspektin e fejes. Përfitimet kanë qenë të mëdha, organizimi i stafit ka qenë i bukur, ka pas ligjërata ndryshëm, ka pas organizime loja, por kryesisht që ka duhet specifikuar është këtu është që kem pas përfitime në aspektin e fejes, kur më herë nuk kem pas rastin t'i dim. Përshtypjet tona janë mjaft të mëdha dhe mjaft të mira. Falenderoj Hoxhallahut, na ka mësuar më pjesë në këtë seminar. Kemi pasur një ndihmë vëllazë më së mëngat të javës së ditshme, kemi pasur përfitime të xheri e shumë përshtypje të mira. Allah i shpëlbof në këtë një mënyrë të. Po sa i përket përshtypjeve nuk mund t'i përshkruaj me fjalë pasi që janë të mëdha. Të qëndrosh në mesin e vëllezërve musliman dhe në mesin e hoxhallarëve dhe të rish çdo ditë me ta, sa siç jemi ne 3 ditë këtu të flesh, të hash, të falësh, të adhurosh Allahun, të marrësh di, është një kënaqësi e papërshkrueshme sa i përket jetës kësaj bote dhe lutem Allahun subhanehu ve teala që të na bashkojë edhe në xhenet kështu siç na ka bashkuar në këtë seminar. Përshtypjet kanë qenë të mira, lloj-llojshme, duke filluar në aspektin e organizimit,
ka pas vlezër në aspekt në ushimit, pregatit ushimit, ne kem, e kem dhanat mundin e tonë duke ndihmuar, duke qëndruar kolektivisht, duke pas debatës e bisetat ndryshme, ato kanë qenë për përfitimeve, jashtë ligjërata kanë qenë përfitime të bukura dhe të mira. Mina, mbëna, salatu, salamu, rësullillah. Dhe i qëllimeve të formimit institutit islamikra, është mbahën kësi loj seminarës dhe kësi loj organizimesh, me qëllim që vetë nëzënsit, dhe me thonë talebet e institutit, dhe mësim dhënsit, kënë një periud cilën do të mund të jetoj njani me tjetri, dhe ta njoftoj njani me tjetrin, edhe vetë njohja e nëzënsit, me mësim dhënsin është një prej metodave të mira për të njoft me njerëzit dhe të cilat e marrin fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Nga se ki din, po kjo dituri është din dhe është qështje me cilën lidhët gjenetja apo gjenemi individ. Se përket interesimit jemi mëse të knaqër, nëse numri cilën e kina paramendu është te i kalu, bile kemi refuzu plot prej vlezeve cilët kanë tregu interesim për të marrë pjesë në këtë seminar. Lusim Allah subhanahu wa ta'ala të ashton numrin e tyre, e të na jep neve sukses dhe sinceritet. Ndërsa sa i përket rezultateve, qëllimi i në prej këtire seminarëve është kjetë rezultat në aspekt moral, do me thana edukativ, po ashtu të kjetë rezultate në aspekt të dituris. Mendoj se prej ligjeratave cilat i kanë dëgju, dhe prej gjerave cilat e kina pa prej vlezërve, se kjo është indikator i mirë se ka pat do rezultatet mira nga ki seminar. Vallaj, ki seminari ka pat do momente interesante, edhe prej gjerave me interesante është se vlezrit kanë arrit të njohin njëri tjetrin, të bëjnë do gjera cilat ndoshta i kanë bo ma para vetëm me të afërmit e tyre, me familjarët e tyre, si që është pregaditja ushqimit, ose diçka tjetër, ose si që është dalja, do me thonë, për të esur në për bjeshk. Po ashtu kam përfitu për njëri tjetërit në aspekt moralit dhe në aspekt të diturisë.